tek Mali i Sumës dhe jemi me profesorin e arkeologjisë zotrin Anton Lulgjuraj. Anton, të lutem, këto shkrepa po të gur nena duken faktikisht si gur të malor, por ti ke zbulu dhe shka për ne. Të lutem, da trego. Po, është një megalit i mo, krejt në majet Sumës. Të më thënë, majet Mali i Sumës është një megalit, po. Faktikisht, a ka qenë pjesë e fortifikimit, apo qka me ndonë? Jo, kjo duket si gur shenjë, si gur kultit, se është ingritu, nuk është gur natyror shka. Po, është, thënë, e kanë bërë një taban poshtë me këta gurët e vogël. Aha. E kanë vënë mes dy shkamave dhe aty ja kanë vënë një kontrapesh kundërpesh që kë mos më lëj vendit. Kështu që duket si i guri më Për cilën periudhë kohore mundem të fol? Po, megalitet janë kryesisht periudhën antike prehistorike, janë kanë si simbole pagane që i kanë përdor, mund t'i përdorë edhe më vonë, por kjo është një periudhë e cilën përdoret më shumë. Domethënë në paganizmin e hershëm të Ilirëve, apo? Po, paganizëm, kryesisht megalitet janë. Mirë, na flasim tek Ilirët që një ndër kultet e tyre ka qenë gjarpri, por a ka mundësi ndashti ende tek shqiptarët ka me të beja mbi gur që faktikisht edhe guri ka qenë si një kult të lutjes apo altar? Po, tash në dokument historik ka pak për periudhën antike, kështu që është vështirë mendoj, por këto janë disa kulte që janë të njoftun edhe popujt tjerë, kështu që edhe Ilirë si i popull indo-europian që kanë jetuar në Evropë. Kulti i megalitëve, kulti i Stonehenge-ve ose domeneve, është i njoftun tek keltë, Ilirë, trakasit të disa popujt tjerë, kështu që edhe Ilirë patjetër do të kenë pas këtë lloj si kultit. Mos flasim më tepër se pak më poshtë, një 100 metra më poshtë është edhe fortifikimi i periudhës Ilire. Po, do të thonë, po flasim këtu. Gazo, përshëndetje, jeni në malin e Sumës. Përshëndesim. Si të dukin ato muret ilire që ti tregoj toni? Po, ishin impozante, si thohet. Me gjithë që erozioni e kishtë bët vetën, muret ishin shemë, po prapë gjurëm të tyre u ponë. Mritëm bashkë me arkeologën deri të cepi i, si të themi, të fortifikatës ilire, ku identifikum muret rrethuese apo filluese të fortifikatës këtu. Dhe vazhdojnë të, si themi, por mirë po erozioni kishte bët vetën dhe muret ishin të rëzumëra. Por arkeologu dhe syri ti... I gjeti, dhe shifet edhe... Dhe ka bërë matjet e duhura. Ashtë, dhe më thënë ke ishtë hera parë që dikush i ka gjetë faktikisht kalane sumër që tjetë fortifikim i lirë. Antoni? Po, Antoni i ka identifiku, si themi, i pari dhe i ka bërë gjitha matjet me kohë. Antoni, këte gje e ka përmendu dhe në librin e ti edhe Apollon... Po, e ka marrë referencë prej artikullit tem që e kam bërë për Malin e Sumës. Po. Ku aty në atë artikull kam kaluar Mali i Sumës dhe, domethënë, gjurmët arkeologjike në Malin e Sumës, që e kam bërë para disa vjetë në konferencën shkencore në Tiranë për arkeologji. Po. Edhe aty shihen dy faza, është periudha ilire, që ka qenë si një kull, si fortifikim vrojtues i cili ka kontrolluar prej as kësaj pikë mund shihet krejt deti Adriatik deri në Durrës më larg. Po. Edhe komplet zona fushore jam të marr detin se duket më vërtet kryevepër. Shkoj pak më lart. Ai pikë kontrolluese periudhës Gentit. Periudhës Gentit, domethënë mbreti i Ilirë. Po. Ai ish Genti Gazi, mbreti i fundit i Ilirë? Ja, s'ka qenë, por një ndër mbretërit të Ilirë, i cili ka mbretëruar këto Troje. Ashtu. Mbreti i fundit i Ardianëve. Dinasti Sardione. Ashtu, shumë mirë, të falenderoj Anton dhe e falenderoj dhe grupin e Ilirëve që jemi nisë në këtë rrugëtim të gjatë, por faktikisht ja ka vlefë. Ja këtu e kemi edhe nga kjo pozitë shifet qartë fshati i Katërkollës, që supozohet që emrin e ka puna Katërkollës apo Katërkollës apo Katërkodra, shka mund me së qenë në supozimi gazo? Ka supozime të ndryshme tash, si thohet katër kulla, katër male, karakoll. Karakoll, po. Gjithë që ka mundet me sjetë. Ja, ta bëm pak më afër për Ana Mala, si që do të shikojnë këtë dhe do të madhëngjehen. Janë gjitha shpijet atje. Ishtë edhe liqeni i shasit në Svond, ku shifit edhe dhe më thënë bazenet e Solanës, apo Kryporës, ja pra.